U tha se janë ndarë, Alex Rodriguez bën deklaratën e papritur për Jennifer Lopez. Prej disa ditësh, në media ka bërbuj lajmi se Jennifer Lopez dhe Alex Rodriguez i ka dhënë fund fejesës, duke u ndarë pas 4 viteve së bashku. Mirë po Alex ka konfirmuar se ata nuk janë ndarë. I pyetur nga gazetarët në lidhje me Jennifer, ai është shprehur, nuk janë beqarë. Për më tepër, People ka shkruar se burime pranë çiftit kanë treguar se ata nuk janë ndarë zyrtarisht. Ata nuk janë ndarë zyrtarisht, kanë diskutuar rreth një ndarje të mundshme, por nuk janë ndarë, janë bashkë. Kanë kaluar një periudhë të vështirë, por ata s'janë ndarë, kanë thënë burimet.